Më fal. U bo pak kohë që s'flas me Antonien, s'e di ku është Antonia, se them drejtën, po mund t'i shkruaj Antonies, po për ça, ça do me pas te Moncleri? Manager mund të jem edhe shofer, edhe kështu nga ato me licencë që mon mbrojtjen brez. Bodyguard imi? Normal. Po s'jam unë për bodyguard tani, bodyguarda kur t'janë Po jo më thana, por edhe menaxherin, edhe shoferin, edhe Çfarë manipuluesi je Rogerta, ku e prune temën, hallall koft. Për çfarë? Qysh i ike po jo, po muhabetit. Po jo mos e më intereson, po se është një po, person që po, kam kalu. Ama je manipulues. Sa kena kalu bashkë, ma 60 ditë. Je manipulues i parës dorë. E 60 ditë o motër. 60 ditë kena kalu bashkë. As gjynah mos më bë. Mos më mos më bën biznes. Nëse ti do më bë artiste, unë jam edhe shit. Bëj edhe shit. Unë i shkoj labelsave, i bi unë Londër, si je i mirë ça bane. Unë jam Rogerti, vin nga një person. Shife i këtë video, shife i këtë YouTube, shife i këtë këngë që kena ba. A është diçka që mund ta bësh? Thot jo, okej, në rregull. E provoj prapë një herë tjetër. Shoh njeriu në duk. Nuk e jam edhe shit. Pra nga 0 te 10. Sa mund bëj unë manaxherin tan? Shife ju Ela Big Brother. Ua, rrenacakja. Ej, jo rrenacakja. 0 te 10, my goc. Nuk jena tu fol për shifrat e asaj. Ti je manipulues i madh, Rogert. Mund të nisësh me një provë. 30 ditë, 60 ditë. Nga 0 te 10 pra, thuj 5. Se 5, po të mësoj. Gjashta, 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 5 me 5, do me thënë neutral, s'di gja. Jo, jo, e di, unë, e di. Fitu besimin që to që po e tham? E kena dëgju 100 herë Rogertin n'dhomë të rrëfimit tu fol për Mirin? Po. A mendon që për ty kurrë? Po mos si s'ka fol Ka dal. Ka dal mo. Kurr. Ka po dal. Ju, shiko, ju mendoni që unë e Miri nuk e njohim Rogertin. Po, ja, je burrë. Tani, gjëja që ne nuk i japim atë që do ky, është fuqia jonë, mor, mos t'i japim atë që do Ja, çka kam ballë. Është fuqia jonë. Juela meriton finale. O, zot i dashur publik, o zot, ma çoni Juelën finale, kam thënë edhe ish do them tan kohën. Edhe majeni mend, do jetë një super sfidë. 6 veta, 3-0 do dalin. Rogerti, Miri dhe Juela kundrejt tyne treve. Kush do që ngel? Mos i edhe ti më fale. Pa, no, kundrejt tyne treve. Edhe ky ka, se po sulmove atë motër e ke. Kuptoj ironinë, oj motër. Po, oj motër, o vlla. E ke shumë të rrezikshme. Po ajo s'doli për vetëm finale, pas më publiku e ka kuptu çfarë personazhi. Jo, se si me atë. Unë ja di. Juela ka nevojë për disa gjëra.